Kam s'kam lidhje me qaniu shoku im. Un kam dal në protesta, kam bën, s'ka bën njerëj. Problemi është që un s'po qan tu, s'kam marrë më gjë. Un po flasim parim, bie ta morë un tash shoku. A s'ka gjë, bie do po. Un s'po arm, un mund thritën tash këtu. Un po i shpjegoj, un po i gjej. Po ti mund të ndihesh mirë me pensionin që ke. Po shokët e tu. Jo, më jo ta. Qaniu sot tha, shoku im hypin autobuz, ne hypëm gjithë autobuz. Po tani qaniu po po jam qaniu që ne kom shokun po edhe jo qaniu tha shoku im ne hypëm në autobus shoku im tha un nuk hypi në autobus sa se me atë 400 lek marr gjithmonë e bukur dakor dakor këta janë gjona fatale ne po flasim fatale po kjo është vërtetë apo sot ne po flas po më po ne po flasim realitetin që më fal fal ti përfshit edhe çik të tjerë se Gjirokastra tani do vazhdoj të shkojmë punë se si del pensioni edhe un po them të më fal para fal mos dal mi është teme nuk mund të bosh ti një mund të merë kokrë dhe një pejme ti pa mjëllë pejme në mirë. Okay. Do ka fillu në 94-ën kjo, ka shumë histori kjo. Ok, si pra që të bëjnë në 94-ën tani, ta marim dhe jo, po, do prish një skema, do prish skema komplet. Do dhe mirë pra se këtë ka thënë dhe kryeministri, që faj është nga më përpare që s'ka patur reformë. Faj kryeministri s'ka drejt me thonë të faj, përse ka i denë që shpecione i faj. Sotir dje kryeministri kishtë mbledh pensionistët tek piramida, dhe unë vajta me vrap atje dhe mua nuk më futën brënda. Çishi prapse kupton që po sem tuaj, nuk janë shokët e vet ato që ka aty ima. Po pikërisht pra për këtë po të them unë dhe kryeministri nuk ka domethën për statusin e minatorit ti ke dëgjuar që në botë ka një status. O djalosh, ato që janë aty janë o fëmijët aty që kanë qenë. Ata janë në luftën nacional shërimtare ose janë personazhe që kanë edhe pensione të tjera. Sotir, në luftë kanë qenë dhe i madh. Po si jam? Po si di? Urdo, se këto janë të rallë që kanë marrë. Mirë, do të shkojmë çik tek shkojmë pak në Gjirokastër, lutem, Blerim. Po, çfarë thot dëfrimi në lidhje me pensionin? Gjirokastra është se ka disa të cilët thonë që Tirana është më e shtrenjtë se sa qytetet e tjera. Dëfrim si mendon ti? Sa mendon ti që duhet të jetë pensioni ju? Dhe nëse do ishe në një bisedë me kryeministrin për shkakun, çfarë do ti thoja atë? Është mirë që me pensionet të përballoj kjo jeta që na ka mbetur për të kaluar, sepse nuk është dhe shumë e gjatë kjo. Ndoshta dikush më shpejt, më vonë, do kaloj në parajs. Kështu që është mirë që të plotësojnë ato kushtet e jetës me atë pensionin që të përballoj nevojat familjare. Them që të bëhet edhe si që ka qenë 1.7% e rrogës që ka qenë në socializëm, ose edhe në pak, po të pakën të afroj të përbalojt jeta. Pra ti mendojnë që tjetë 70% dhe pagës që ti ke patur kur ke punuar? Regulli ashtu ka qenë më parë. E kuptoj, po. Të shijet arsyshme që këta pensionista që janë tani, të danë të pinë një kafe, të jetojnë e këto pak vite që janë, dhe të jenë... Dëfrim, sa të vinë dritat dhe ujë? Qajnë... Drita vinë si pas stinëve. Pa ka shumë, mesatarisht. Ka në dimër, ka më shumë kërkesa. Shu që argjohi më shumë. Por nuk është problemi të pagesat e atyre, por ushqimi, ilacet, nevojat jetiket, duen pak më shumë, sepse të jetojmë si njerës. Sa me ndonë ti që duhet jetë pensioni? Me pensioni minimal në Shqipëri? Sa me ndonë ti që është minimalja për tjetuar në Shqipëri për një pensionist? Po, shohem që disa nga kush ka patur qoftë ushtarak, apo qoftë në drejtora, në institucione, kanë rrogat 400, 500, 600. Po, tjetë një mesatare, sepse njëzit janë të barabartë, gjithë e kanë gojnë, edhe ilaqet e domëzëgjë. Jetë dhe 500 dhe 600. Pra ti beson që një pensioni mirë do të kishte qënë në cilën vlerë të 400-500 mil lekëshi dhe vjetra? Na e pa mundur atë pakën të jetë e mundur, ka që të mundur. E kuptoj, 400-500 mil lekë të vjetra. Të pakën të jetë minimumi jetik për të gjitha shtresat në nevojë. Po sa është për qanisë, se dim sa është minimumi jetik? Minimumi jetik duhet në fardë bazës, duhet të jetë 280.000 lekëshi. Edhe për ata që janë të sëmurë, që rinë rrugve, që kanë nevojë dhe për një shoqërusë, edhe ai shoqërusë që duhet paguhet që ta shoqërojë. Pra tjetë 280.000 lekë, me ndonë ti që mund tjetë. 280.000 lekë minimumi jetik. Jo 85.000 lek. Jo 85.000 lek që dalin pensionet e ulta dhe 18.000 lek pensionet e mesma.
Ku jemi ne? Jemi në 2024-ën. Kosova me 11 vjetë shtetë, bërë një ngritje 20%. Që të shkoj dhe pak në dibër, se kemi dhe në dibër. Kemi dhe në dibër, Lidhja. Po. Du të themi me plot gojë, mos i vi keq as njërë, unë jam në sektor sportiv, po të themi si koncept, se kom qenë titullar, kam punu të gjitha ne. Këtyri ka eksit duhet nga durët, as kontrolloj njëri që si një jezit, jashtë ku jetojnë, ku për një e para. Nuk mund dërtosh një shtetë me një konfuzion të modë politik, arbitrar, kejdashës, mëlefre, të ndërtosh jetë sociale të pensionisët. Pensionisi nuk është mëshirë, pensionisi është njëri që do të respektu, se ne kemi dhonë kontributet 20 sa vjetë që kemi punu, një minutë. Unë nuk po bëjtu apel, se shteti me të dhonë 1% posaqën të masklavë. Tu kanë morë pensionet posaqme pa funësisht, edhe të bëjt bisen të thjesht farë.